Mirë, më thon drejt për drejt, unë gjysë në ditë ajon vazhdojmë informacionet tona dhe nuk mundrim pa prekur edhe konfliktin midis Izraelit e Palestinës së këtyre ditëve që vërtet ka shqetësuar mbar botën apo jo? Është vërtet është një konflikt i cili shkon mbrapa shekuj e shekuj, ne dimë që nga koha e kryqëzatave edhe më herët toka e shenjtë, qyteti i shenjtë, gjithçka që është në lojë atje, ndjesitë shumë feve, shumë njerëzve, milionave në të gjithë botën që varen atje dhe ky konflikt dhe kjo brishtësi pra që tani është kthyer sërish. Se kemi Sirin, u bën 10 vjet lufte në Siri, tani të shpërthejnë të tilla, po themi goditje e sulme edhe pranë Jeruzalemit edhe në midis Izraelit dhe Palestinës, duket sikur është një situatë me vërtet që shqetëson shumë kënd. Është drejt sepse që nga viti 2014 nuk ishte parë pra një acarim i këtij konflikti dhe po shikosh edhe deklaratat pastaj qoftë edhe të Netanyahut, i cili ka thënë se operacioni ushtarak izraelit kundër militantëve palestinisë në Gaza do të vazhdojë për aq kohë sa është e nevojshme. Dhe tha se Hamasi, grupi islamik pra që sundon në Gaza, do të paguante një çmim të rënd. Pra janë këto disa prej deklaratave që i gjeni natyrisht pasqyruar edhe në brendësi të faqes të ADCNN pra aty ku flitet pikërisht për këtë konflikt i cili duket që përshkallëzohet nga momenti. Është vërtet kjo ka interes edhe në vendin tonë. Shumë njerëz janë duke ndjekur pra moment pas momenti se çfarë po ndodh atje. Edhe mëngjesin e sotëm ka patur sulme pra gjatë këtij mëngjesi lidhur me kanë qenë sulme nga ana e Izraelitëve pra kësaj radhe në drejtim të rripit të Gazës. Po doja që të shikonim një kronikë e cila bën një përmbledhje, është e kolegës tonë Rosalba Bejdo, do të kemi pastaj me të në studio për të biseduar edhe më gjatë mbi çfarë e shkaktoi në këto momente pra këtë ndezje kaq të shpejtë konfliktit sërish. Sirenat e ushtrisë izraelite lajmërojnë qytetarët në Tel Aviv, Beersheba dhe Ashkelon që të gjejnë stre. Në qiell fluturojnë raketat që Hamasi lëshoi nga rripi i Gazës. Palestinezët ju kundërpërgjigjen kështu rrebeshit të sulmeve ajrore të Izraelit, teksa shteti hebre poshton praninë ushtarake në afërsi të kufirit me Gazën. Atyre u është kërkuar të përgatiten për betejë. Forcat e mbrojtjes kanë sulmuar qindra shënjestra dhe së shpejti ky numër do të jetë mbi 1000. Do të vazhdojmë të godasim Hamasin ndërsa mbrojmë qytetarët tanë. Përshkallëzimi më i rëndë i konfliktit ndër vite me shkëmbim zjarri sulme ajrore dhe raketore po çon palët drejt një lufte të plot. Në të dy anët ka shkatërim. Rënd është dhimbja që njerëzit ndjejnë për humbjen e të dashurve të tyre, mes viktimave ka edhe fëmijë. Shtëpia ime në 4-6 u godit nga raketa. Jemi akoma të tmerruar, po na zien gjaku. Këta janë fëmijë, janë dëmtuar për gjithë jetën. Familja humbi një fëmijë. Ky vit nuk është normal, pasi kemi atmosferë lufte, nuk do të festojmë Bajramin këtë herë, për shkak të luftës dhe martirëve. Thirrjet e ndërkombëtarëve për të ndalur aktet e luftës nuk po merren në konsiderat. Dhuna ka përfshirë një sër qytetësh në Izrael me popullsi të përzier, hebrejnjë dhe arabe. Përleshjet në manifestime rezultuan me arrestimin e qindra personave. Mirë, ishte kjo kronike e Xhevair Shardakut, e cila na bëri një pasqyrim të më të fundit që vin prej konfliktit Izrael dhe Palestinë, por Rosalba, mirëmëngjes, kënaqësi që jemi ne sot për të kuptuar më shumë dhe nëse ke informacione më të detajuara, pra duke qenë se është një konflikt i cili gjatë gjithë kohës është në zhvillim e sipër. Është një konflikt i dhunshëm në fakt, i cili shtrihet në dekada. Jeruzalemi lindor është në zemër të këtij konflikti të gjatë. Megjithatë duket sikur përgjumet her pas here dhe shpërthen, rishpërthen shpërfaqet pas disa kohësh. Këtë herë ka rishpërthyer në mënyrë të dhunshme, janë luftimet më të ashpra në shumë vite mes Hamasit dhe forcave izraelite. Në fakt, kishte disa kohë që palët ishin përfshira në tensione, gjithçka nisi me fillimin e muajit të shenjtë të Ramazanit, ku policia izraelite blokoi dhe vendosi, pozicionoi efektiv policor në zonën e shenjtë, siç që është zona e shenjtë në Jeruzalemin lindor për të dyja palët, ku gjendet xhamia e Al-Aqsës dhe ajo që për izraelitët quhet Mali Tempull,
U pozicionua policia pra për të mos lejuar palestinezët të hynë pra në zonën e Shenjtë, të hynë në Al-Aqsa pikërisht gjatë muajit të Ramazanit, gjithashtu për të ndezur tensionet ka shërbyer edhe një vendim i gjykatës që parashikonte pra shpërnguljen e 7 familjeve hebreje palestineze më falni nga zona e Jeruzalemit lindor. Prej kohësh dihet tani më që Izraeli pra po punon për dëbimin e palestinezve nga kolonitë veta atje. Megjithatë vendimi i gjykatës nënkuptonte që dëbimi i tyre do të ndodhte shumë shpejt. Kjo ka bërë dhe kanë nxitur protestat përpara xhamisë Al-Aqsës në atë kodrën e shenjtë që njihet tashmë për të treja besimet që janë aty, krishterimin, judaizmin dhe islamizmin. Kanë shpërthyer përleshje mes policisë dhe palestinezve, ka patur të plagosur, kanë qenë rrëmujat më të rënda në disa kohë. Kjo ka nxitur Hamasin që është dega islamike, pra që ekstremiste që drejton rripin e Gazës, të kërcënoj me sulma ajrore, të kërcënoj me raketa në qoftë se nuk do të ndalej pra dhuna e policisë izraelite ndaj palestinezve. Ultimatumi është përmbushur mbrëmjen e së hënës, kur ka nisur pra breshëria e raketave në drejtim të Izraelit, të qyteteve izraelite pra. Deri më tani mësohet që janë lëshuar mbi 1500 raketa, si që shihet dhe nga pamjet, me pasoja dramatike në të dyja palët, ushtria izraelite është kundur përgjigjur me sulma ajrore. Ka pasur viktima, flitet për mbi 100 viktima në Gaza, në rripin e Gazës, pra dhe rreth 7 viktima izraelite, mes të cilve ka dhe një fëmijë, ndërkohë që në Gaza flitet për mbi 25 fëmijë që kanë humbur jetën deri më tani. Lufta është përshkallëzuar gjatë orëve të fundit. Po, në fakt kjo është gjëja që doja të pyesja Rosalba, a mund të flasim për ndërhyrje të ndërkombëtarëve? Di që presidenti Macron është cituar mbrëmjen e dieshme për shkakun që do të riangazhohej për të gjetur gjuhën e paqes midis Izraelit dhe Palestinës, por edhe komuniteti ndërkombëtar dhe OKB-ja ka shprehur shqetësim pra se kjo mund të përfundojë në një luftë totale. Në fakt duket sikur ka përfunduar në një luftë të vërtetë. Komuniteti ndërkombëtar është i alarmuar, ka reagime nga Këshilli i Sigurimit, nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Presidenti amerikan Joe Biden ka zhvilluar një telefonat me kryeministrin Benjamin Netanyahu. Megjithatë, megjithse Hamasi në rripin e Gazës duket se është shprehur i gatshëm për një armë pushim, por duke theksuar që Izraeli duhet të rreshtë aktet provokuese dhe sulmet kundër palestinezve, Izraeli e ka bërë të qartë që për momentin nuk ka armë pushim, ka folur edhe kryeministri Netanyahu, ka thënë që mund të diskutohet, por për momentin nuk flasim për armë pushim, për momentin duhet të mbrojmë vendin ton, ka thënë ai, pasi sulmet janë intensifikuar ndeshëm, neve madje kishim planifikuar për të zhvilluar një lidhje të drejtë për drejtë dje me një reporter të CNN-it në Tel Aviv. Dhe me gjithë përpjekjet tona nuk e realizuam dot, pasi pikërisht në momentin kur do të zhvillonim lidhjen, një raketë e Hamasit ka rënë në Tel Aviv, kanë rënë sirenat e luftës dhe ekipi i xhirimit është detyruar të fshihet, pra lufta është përhapur në të gjithë vendin tani më, nuk flitet vetëm për rripin e Gazës, Jeruzalemin lindor, në të gjitha qytetet izraelite ekziston rreziku. Ajo që pyesin të gjithë është ai ka kapacitetet Hamasi për të shënjestruar në këtë lloj mënyre, sepse flasim apo Rosalba për ushtrinë izraelite e cila njihet si një nga më të fortat në botë, apo disa shumë investojnë ata në këtë dhe megjithatë nëse lufta deri më tani është vetëm në ajër, ende nuk ka zbarkim të trupave izraelite në Gazë. Të paktën deri më tani kështu është deklaruar apo jo? Është e vërtet, Aulona, siç e the, ka një kapacitet shumë të lartë ushtria izraelite, ka një sistem mbrojtje antiraketor, i cili siç është thënë, nga 1500 raketa që janë lëshuar në drejtim të Izraelit, 90% janë interceptuar pra nga sistemi antiraketor, pra Gaza pavarësisht se posedon dhe zotron një numër të lartë raketash me rrezet kryesisht me rrezet shkurtër veprimi, duket sikur nëse do të ketë një luftë të vërtetë me Izraelin, sigurisht që do të jetë i destinuar ta humbas, duke konsideruar kapacitetin ushtarak të Izraelit. Kjo duke konsideruar dhe faktin që në gjithë të përballje ku më së shumti flitet për raketa nga Gaza, viktimat në Izrael janë shumë të pakta se sa viktimat të shënuar në Gaza. Izraeli po ndërmerë sulma ajrore intensive, i ka intensifikuar shumë gjatë orëve të fundit, po flitet edhe për një ofensiv toksore, ka thirrur 7000 rezervistë të cilët janë gati. Mira trupa izraelite janë pozicionuar në kufirin me Gazën, të cilët janë të gatshëm pra me dhënien e urdhrit
të ndërhyjnë pra në rrugë toksore për një përballje vërtet ushtarake me Hamasin, me trupat palestineze atje. Është e dhimbshme sepse Izraeli pretendon që viktimat janë kryesisht komandantë dhe lider ushtarak të Hamasit dhe ka për të vërtetës shumë prej tyre. Megjithatë ka dhe shumë viktima civile. Izraeli thotë që viktimat civile janë shënuar kryesisht nga raketat që kanë shkuar keq të hedhura nga Hamasi. Megjithatë nuk është kjo e gjitha e vërteta. Duhet thënë se pavarësisht se Izraeli po shënjestron pozicionet e Hamasit, Hamasi, grupi pra militant atje, i ka bazat e veta të përzira me zona civile. Shumë prej tyre jetojnë ngjitur pra me enkas, madje që të bëjnë ata, që sa ishte ata të goditen pasaj të ketë edhe civil që ta bëjë Izraelin duket të merë si shkeq, natyrisht, por Zoti Biden e pash në shpinë e bardhë, thotë që Izraeli ka të drejtën që të mbrohet. Ndërkohë, doja të pyesja, kur Hamasi lëshon 1500 raketa, janë këto të drejtuara drejt ushtrisë izraelite, apo janë këto të drejtuara ndaj, po themi, qyteteve izraelite, pam drejtuar Tel Avivit, Jeruzalemit, pra banesave të civilve? Edhe Hamasi pretendon që po sulmon ushtrinë izraelite. Megjithatë, raketat janë hedhur në zona ku jetojnë civil dhe në qoftë se nuk do të ishin interceptuar shumica e tyre, do të kishte qenë katastrofike. Kemi parë pamje që vinë nga Izraeli shumë persona që fshihen poshturës edhe në Tel Aviv dhe në qytetet e tjera pikërisht për t'i shpëtuar raketave. Nuk ndihemi më të mbrojtur, nuk ka asnjë zonë ku të ndihemi të mbrojtur, shumë po jetojnë dhe po qëndrojnë nëpër bunker. Është një situatë vërtet një situatë lufte, duhet thënë, në Izrael. Mirë, një konflikt atje për cilin ka interes në gjithë botën dhe cilin ne jemi duke e mbajtur në nënvëzhgim. Nëse mund ndrojmë temë, Rosalba, për disa prengjarëve tjera kryesore në botë, ajo çfarë na ka bërë përshtypje, si mua edhe Olonës e kemi diskutuar dhe natyrisht shumë tjerëve, është se si pandemia shfaqet e ndryshme në vende të ndryshme. Ndërkohë që kemi lehtësim të masave nga pjesa perëndimore e botës, Shtetet Bashkuara, Evropa, tek ne gjithashtu, shikojmë që në Indi, në Nepal, të tjera vende të Azis Jugore, pra është një furtunë e vërtet Covidi me ato pamje të vdekurve që nuk përshkruhen dot. E vërtet, në qëse një pjesë të botë situata është përmirësuar, një ndide Nepal vion të mbetet dramatike, madje Nepali po thuhet që jo vetëm që do të bëhet një ndidë e dytë, por edhe do të tejkaloj ndinë, pra do të ketë një situatë edhe më të rëndë, pikërisht për faktin se Nepali pretendohet që ka një popullsi sigurisht shumë më të vogël, megjithatë sistemi shëndetësor atje është shumë më i brishtë se sa ai në Indi. Vaksinimi është në nivele shumë të ulta, ndan një kufi me Indin dhe sigurisht kjo ka kontribuar pra për përhapjen e virusit atje. Megjithatë, shumë e ndryshme është situata në Europë. Kryeministri Boris Johnson njoftoi heqjen lehtësimin e masave më të rëndësishme deri tani. Në 17 maj, ka thënë ai në një njoftim para pak ditësh, britanikët do të jenë në gjendje të përqafohen sërish, megjithëse ka thënë me kujdes. Do të lejohet shërbimi në bare, në ambiente të mbyllura, në bare, restorante, në klabe, do të rihapen klabet, pra kinemat, teatrot, muzet, do të jetë rihapja më e rëndësishme në Angli kryesisht, por edhe në pjesën tjetër të Britanisë së Madhe. Megjithatë, me shqetësim atje po vërehet fakti që janë rritur rastet me variantin indian, kështu që po përshpejtohet fushata e vaksinimit për të imunizuar sa më shumë njerëz. Deri tani 36% e popullsisë i kanë marrë të dyja dozat, kështu që ka një situatë shumë të favorshme Britania e Madhe. Megjithatë, ekspertë të shëndetësisë paralajmërojnë kundër një rihapje të shpejtë, po shohim tani pamjet janë spanjollët, të cilët festojnë heqjen e shtetërrethimit gjatë natës. Kanë festuar për disa ne të radhazi në Barcelonë dhe në Madrid, pikërisht për faktin që tani janë të lirë, ka pasur grumbullime, kryesisht pa maska, dhe kjo kanë nxitur autoritetet të paralajmërojnë pra për një rikthim të mundshëm të koronavirusit, duhet treguar kujdes. Situata është e favorshme edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku vaksinimi gjithashtu po ecën me ritme shumë të shpejta. Aty ka filluar vaksinimin nga dita e djeshme edhe e adoleshentëve nga mosha 12 deri në 15 vjeç, një lajm shumë i mirë dhe i shumë pritur. Pfizer pas eksperimenteve të kryera në këtë grup mosh ka thënë që vaksina është 100% e sigurt dhe po aplikohet vaksina e Pfizer. Kështu që ditën e djeshme ka pasur rrallë të gjata të prindërve që shoqërojnë fëmijët e tyre pra për t'u vaksinuar. Një tjetër masë e rëndësishme që është marrë në Shtetet e Bashkuara është heqja e maskës pra për personat të cilët e kanë marrë vaksinën.
duke gati pa mundur, kure, edhe unë kure lexova thash është në një meme, apo është e vërtet, po jo ishte e vërtet sepse vetë presidenti Biden. Ka pasur shumë presion në fakt Joe Biden për të ndërmarrë një masë të tillë, pasi do të ndikojë edhe për të bindur personat që duan të marrin vaksinën, pasi po mendohej që nëse nuk ka asnjë ndryshim në jetën time, nëse unë do të vazhdoj të marr maskat, të mbaj maskat, të ruaj distancimin social, atëherë pse duhet ta marr vaksinën? Interesante është kjo, pra kemi sepse kemi disa raste pra që po bëjnë këtë gjë. Kemi e para kjo lloj nxitje, pra nëse ti je i vaksinuar plotësisht me të dyja dozat, mundesh të mos e mbash maskën, hiqe pra, edhe shteti lejon ta bësh këtë, dhe kjo është një nxitje për ata që s'janë vaksinuar akoma, që ti heqin maskat. Po edhe ajo që po lexonin pak më herët në shtetin e Ohio's, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ata i kanë bërë pjesë një lotarie, pra ata që janë të vaksinuar mund edhe të fitojnë $1 million. Po, ka qenë gubernatori ai që e ka pasur një gjë të tillë pikërisht për të nxitur për vaksinimin, pasi duket sikur e ka humbur ritmin fushata e vaksinimit në Shtetet e Bashkuara, është vaksinuar. E di pse Rosalba gjithashtu, sepse ata që ishin të gatshëm të vaksinonin u vaksinuan. Që në fillim, dhe tani janë kokfortë, pra kanë mbetur ata që ende nuk janë të bindur dhe tani përpjekja është për të bindur dhe të pabindurit që nuk binden se vaksina u bën. E vërtetë, kjo do të jetë sfida më e rëndë te Biden tani, se si të bindë ata skeptikët që të marrin vaksinën dhe prandaj po punohet me me masa të tilla siç është ajo e lejimit të daljes personave të vaksinuar pa maska apo edhe joshjes siç e përmendë në shtetin e Ohio's për të fituar para pra në këmbim të një strategji që po ndiqet edhe në vende të tjera ashtu siç e ka bërë edhe Serbia që po ofron është shumë simbolike prej gati $30 për gjithë personat e vaksinuar, megjithatë duhet të thënë që ka pasur ndikim pasi është shtuar vaksinimi atje. Pas ka funksionuar. Por për ta mbyllur këndshëm dhe me siç duhet, me nota ambësie, le të themi kështu. Le të shkojmë tek Dua Lipa, e cila është ka trumfuar sërish në Brit Awards. Pra, çfarë pati të veçantë në gjithçka që ka performuar? Ka qenë e gjitha e veçantë në fakt ceremonia e Brit Awards këtë vit. Ka qenë i pari eventi të tilla për masave që zhvilloi me një audiencë live prej 4000 personash, të cilët morën pjesë pasi ishin ushtruar pra testet për koronavirus, kanë qenë kryesisht persona të shëndetësisë, pra të sektorit të shëndetësor apo të sektorëve të tjerë kyç. Pastaj ka qenë një triumf i femrave, kryesisht i Dua Lipës, shqiptarja, këngëtarja me origjinë shqiptare, e cila ka qenë protagoniste absolute e mbrëmjes atje. Pra është albumi i saj Future Nostalgia. Albumi i saj i dytë i cili është i mrekullueshëm, duhet të thënë që ndoshta e përmendë edhe në kronikën tënde kam përshtypjen kur folëm për këtë prap, po një e kanë konsideruar një makineri hitesh Dua Lipën. Është një album i cili është vlerësuar, ka marrë edhe çmime të tjera, edhe Dua Lipa po ashtu është vlerësuar si këngëtarja më e mirë në Britani. Ka qenë çmimi i 5 në fakt Brit Awards për Dua Lipën, megjithatë ka qenë më e rëndësishme sepse ka marrë një çmim të dyfisht këtë herë, duke çementuar atë pozicionin e saj si një prej këngëtareve më të suksesshme jo vetëm në Britaninë e Madhe, por edhe në të gjithë botën. Ka qenë e veçantë fjalimi që ka mbajtur Dua Lipa dhe ky ka qenë ajo që ka pushtuar titujt e mediave në Britaninë e Madhe, pasi ka marrë trofen e parë, i ka përcjellë një mesazh kryeministrit Boris Johnson. Ka thënë, duke ja dedikuar çmimin personave infermierëve dhe mjekëve që gjendeshin atje, nuk mjafton ti duar trokasim, duhet të rrisim pagën, ka thënë. Këçing, po. Madje duke nxitur dhe reagimin e pjesëtarëve të kabinetit Boris Johnson, të cilët u është dashur të reagojnë, duke thënë që po marrin në konsideratë rritjen e pagës, megjithatë nuk është një moment i mirë financiar për të folur për një ndryshim të shpejtë. Po, mund të përfituroni pra, duke qenë se audienca ishte e mbushur me mjekë dhe infermierë. Kur Dua thotë që unë mendoj që juve duhet keni rroga më të mbaja, ishte një pasaj e gjithë dorëtokitje që e zjarë. Ka qenë një ovacion i madh, vërtet. Mirë, jemi në fund kohës, faleminderit Rosalba për gjithë informacionet që sot. Faleminderit juve.